Që ditën e parë, pra ditën e diel, pavarësisht se kishte ardhur vetëm një kërkesë, unë kam ngritur grupet e punës, të cilët kanë filluar nga funksioni, ditën e hënë para dite. Dhe të gjithë qytetarët e dëmtuar dhe të prekur, kanë pasur të drejtën dhe detyrimin, që edhe kur ata harronin, kryeptarët e fshatrave, të shkonin të i trokisnin në shtëpi dhe të i thoshin të shko që të bësh deklarimin në njësinë administrative, sepse je i dëmtuar nga përmbytjet. Pavarësisht kësaj, grupet e punës, ndryshe nga të gjitha herët e tjera, janë krijuar nga bashkia e Vlorës, grupet të administratës me njerëz profesionist, me një person përfaqësues nga administrata lokale, pra nga njësia administrative në Voser, në çdo shtëpi ku kanë shkuar, nga këshilltar bashkiak. Dhe e gjithë në katë katët mori ndihma sa desh. Unë këto histori nuk dua t'i dëgjoj më kur. Dhe këto histori ju lutem. Dhe këto histori do mbarojnë përfundimisht. Tani, unë jam këtu për të dhe procedura e juaj për gjithë ata që kanë paraqitur problematika dhe që grupet e punës kanë ardhur në shtëpitë e gjithë secilit, ju që ka problematika, do flasi me kryetarin e fshatit. Është njeriu që keni zgjedhur vetë personalisht. Nuk kam zgjedhur unë. Dhe brenda 15 ditësh, qarku vjen dhe bën verifikimin në çdo dokument që ne kemi dërguar sipas ligjit, pastaj përcaktohet funksia e dëmshpërblimit sipas procedurave dhe mbështetjes që do kemi. Për sa i përket ndihmave, mi qetësi se pastaj do më thoni që nuk e dëgjuam. Pastaj do më thoni që nuk e dëgjuam. Okej, okay, tani këtu jemi me bashkë. Se cili ka pjesën e vetë të punës. Unë po flas për punën time dhe për punën e kryetarëve të shtetit. Ju lutem, jo. Çdo kush ka detyrën e vet. Dakor? Luani që kishte problematika mbrëm, Luan Sina nuk e di si është këtu, më ka shkruar personalisht me ushqimin urbaktim, sot mëngjes ka marrë ministri dhe shpresoj që deri nga mbasdita të zgjidhet problemi i barit të paktim dhe për të një patjetër dhe për gjithë ju tjerë, pra e sa kemi mundësi. Ba, një të gjithë zirim, do të zirim, unë pra ndaj këtë priam këtu. Shiko, ju lutem, kush, digjo, ju lutem, kush nuk ka nevoj, tani këto ndima që janë aty që kanë ardhu, ju lutem, Ju lutem. Duam zgjidhje për lumin e nuk duam zgjidhje për ndihma për patate e makarona, se ato nuk e zgjidhin problemin. Ata janë masa. Duam zgjidhje për lumin. Okej. Çfarë ka treguar gjyshi për lumin? Atëherë ja ta them. Ku e ke bër shtëpinë? Ku e ke shtëpinë? Ja po ta them lumin. Unë jam një nga familjet e para se administratori ty nuk ta ka thënë asnjëherë. Jam familjet e para që mbytem nga lumi. Dhe shtëpinë kam marr, tokën e kam marr me 7500 njësh, ma ka dhënë shteti atje. Dhe kam ndërtuar, e kam ndërtuar tokën në tokën që më ka dhënë shteti, nuk jam fajtor, ma ka dhënë shteti, 7500 njëshit. Kam ndërtuar, duhet të sqarojmë një gjë përfundimisht, të lutem. Si e ke emrin ti? Unë kam Kastriot Hoxha. Okej, mua do vite turp ta thosha emrin në sy të fshatit, po t'isha në vendin tënd. Jo, turpi ja ti. Jo. Ky ku i ka ky? Ai don't dinga. Nuk ka për të marr asnjë. Ne nuk duam ndihmë. Duam zgjidhje për lumin. Okej. Duam zgjidhje për lumin, ta ka dhënë. Ky që flet këtu e ka ndërtuar ndi kolektorin shpin për vete, ka bllokuar kanalin. Kanalin, hapartat, kanalin e ka bllokuar ky. O zotëri. Kanalin e ka bllokuar ky, ka ndërtuar shpin kanal. Ti ke ndërtuar shpin në breg të lumit. Ka mbyllur kanalin, ka mbyllur kanalin në kohën e orës. Do ta hapim sintezën. Zoti kryetar, në kone ndë rrugë gazinë dhe lume atë. A i do ndima, ki do ndima, ne nuk duam ndima. Ok, tani. Ki do ndima, ki do patate në frigorifer, nuk duam zgjidhje për lume. Zgjidhja e lume, zotri, zgjidhja e lume të shka. Nuk duam patate do kytë. Lasi dhe do të gjemi një tjetër, apo vetë do frisim këtë mjë. Rrugën e ka bërë mbi kanalin, rrugën e Gjergjan, mbi kanalin. Marrove. O zoti Leri. O zoti Leri. Ma tek se ke hapur ti. Duam si. O zoti Leri. Se ke hapur. Të cili për lumi. O zoti Leri. O zoti Leri. Bash me neve. Jo, shtria, jo, shtria, shtria, shtria. Oh, no. Oh, no. Erdhën ndihma në 2015, gjithë lumi. Okej, tani. Duhet dhe njëherë të lutem, dakord, do të zgjidhim gjithë.